Po në ujë e rrok dielli. Rrozitet në ujë. Kur ti vesh brekët. Përshëndetje, si jeni? Ju jeni? Orgesi. Orges, ngam, e kam një pyetje shumë, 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 shumë thjesht. Orges, më nëshmi thirë shokët e tu, Hajde me djema, hajde. a, me të nimu. A djema, hajde një mani, veç si gjokera, hajde co, ju mos folni, veç si gjokera. Ngam, që kanë emra shokët? Triumfi edhe Orgesi. Hajde shkojna na, e, hajde, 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 hajde. He, qysh jeni djema? Mirë, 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 mirë. Ngam, Orgesi e ka sot një sfidë. Okej. Pse Orges, peshko nuk del më rrezit? Se s'munët. Po s'munët, Po, s'munët. po, mos e di që s'mo, po, pse? Se s'më del pi ujit. Po në ujë e rrok dielli. Rrozitet në ujë. Jo. Si në në krema, ku e di. Cilla krem. Ja, kundër dillit. Ah, qaje, qaje, qaje. Ngam. Jo, atë kallzoj? Ha. Edhe një herë me nane. Pse? Zel, peshku më rrozit. Po. Se s'ka brege i vjen marre. A të po na jerë breg, e, peshk me tesha, jo. Ja, jo. Ja, jo. As Ja, ja, çfarë. Problem, problem. Me çka me trener ka? Nuk ka qisa. E, kur del peshko jashtë ujit? Kur ti vesh brekët. A ke të shto? A ke të shto? Bravo, më jo! A ke të shto? Hajt, kur? Kur ti blin teshat? A psa po blej? Po të të market në ujë. E, di kur del peshko jashtë ujit? Kur ta merrsh për me hangër. Kur ta zosh të Po pëlqen. Ama peshku nuk del jashtë ujit, më rrezit se s'ka breg e i vjen marre. A Po, den po, po, se më kanë këtë plazha i shmushme me peshqi, të rrezit. Ku ishe rrezit ti nëse i kishe pa 15 peshqi në plazh? Në ujë, pra, daj. Sa bani atë? E, a i hani peshqit? Gjithë. Po, po. Po, po. Okej. Çka? Pa brek, pa brek, se. E jani peshqit me breg? Ja, pa, pa, pa. Kë ka thënë një fjalë shumë mirë dha me gacit. Por gullave. A kishe fol me një peshk? Jo. Që me fol me ta? Gup, gup, gup. S'kishe fol. E, nëse kishe po një femën të mirë, si peshk, trupin si peshk, e vërteta, edhe qa kishe po? Prit, prit, o, vesh ta përfundoj qëta dhe kampionin atë prit, vesh një minutë. Qa kishe po nëse kishe po një femën të mirë? Trupin e mirë, Aha. a i kishe thonë si peshk? Lelis. Fali, fali. E, ngam, ju dy e keni një pyetje për këtë shokin. Po, po. Pse që ky shok juve është shumë i sigurt me dal me ta gjatë sezonës dimërore? Sigurt. Pse i sigurt? Ti mos fol. Ah, jo, s'po fol. Të dy, pse është shumë i sigurt? Ama shumë është i sigurt që ky me dal me juve, dimrit është tepër shumë i sigurt. Me pa verës, policia çna e dënojnë. Ha? Ma i mshef, në ashtu s'të di. Menoni, a e dim se? Ha, pse? Se i ka si ngjirë. Karashis. Jo, zemra. Hajde.